Unë që Margita Kollezi dhe jam në klasën e 2A. Kur eci me frak, unë nuk marrë do të fryme. Edhe ku bëjë detyra, ku më fryme dhe se të një bëj. Dhe më shonë në shpina. Në moshën 3 vjeç ne i bëm, ishte shumë e vogël, nuk e dallonte. Dhe pastaj filloi duke u zmadhuar, i bëm grafi, i bëm gjëra, asnjë gjë nuk u bë asnjë gjë. Vetëm i voni korsep, dhe ajo korseja asnjë gjë nuk i bëri. Vetëm filloi gota duke u shtrëmuar. Dhe po ta shikoni tani, është shumë e tërformuar. Pastaj ndodhi dhe siu, që i ka kaluar këtej dhe nuk shikon, vetëm me njërin. Nuk e di çfarë do bëhet për fëmijën tim. Kam thënë që mund të rrezikohet edhe jeta e gocës. Ma di shpirti se i ka pritur të kalamaj me sakrifisa shumë të mëdha. Nuk fledo. Se më dhe në shpatua, edhe mesë më dhe nuk fledo të kështu me zërë flej. Du që gocat bëhet mirë, sepse dhe ajo ka dëshirë dhe kur shkon shkollë, e për që kojnë tjerët, gjithmonë thot, mami, pse vetë më i tjerët mua? Dhe kjo gjithmonë qanë, kur vjen nga shkolla. Një që mua më thot ti e qorët, ti e nëjësë nuk shikon fare, nuk e si gjithë tjere, edhe më thënë largon nga loja, nuk më len asë një në lojë. Më gjuaj, edhe unë me për të qarë dhe qajtë të shkolla. Kushton këlloj operacioni, po ne nuk kena mundësi ta bëjmë. Ju lutëm gjithë shqiptarëve që të më ndihmojnë për këtë fëmijë, që të bëhet mirë. Sepse ne nuk kena mundësi, si krijojmë një operacion, është në shtrenjtë. Që të shqiptarë për shqiptarët, ju lutëm të më shëroni. Që t'jenë si gjithë si tjertë, edhe mua mos më shanë, të më rrinë afër të luaj, edhe unë e luaj me ata.